Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të Shenjës së Ujorit. Do bëjmë leximin e radhës për ju. Kemi Pemën, që është rrënje dhe shëndet. Kemi Kalin, lajmetar, lëvizje, mesazhe, diçka e re që po vjen. Kemi Zogjt, që është biseda, tensione, ankth, dhe Unazën, marrëdhënie, lidhje apo angazhim të dashur ujor. Je duke u përballur me një çështje që lidhet me një marrëdhënie të rëndësishme në jetën e juaj të dashur ujor. Qoftë sentimentale, familjare apo lidhje e rëndësishme me dikë që ndjen shumë afër. Ka diçka që të shqetëson prej kohësh në këtë raport. Mund të jetë një mosmarrveshje e përsëritur, mungesë komunikimi apo një ndjenjë që po venitet. Jeni një person që kërkoni stabilitet, absolutisht, rrënje, siguri, siç është kjo. Pema flet për atë që ke ndërtuar me kujdes, që s'do të humbasësh lehtë, por tani ka një lëvizje, dikush po vjen me një mesazh. Një fjalë apo një lëvizje që do ndryshoj paksa atmosferën apo gjendjen aktuale. Kjo mund të jetë dikush që kthehet nga e kaluara. Dikush që do të flas apo edhe një ndryshim i brendshëm që po ndodh brenda teje të dashur jar. Për në ajër ka ankth, pasiguri dhe shumë fjalë të paqarta. Një situatë po krijohet e paqartë. Ka ndoshta shumë komunikim për pak kuptim. Zogjt tregojnë se po flitet, por nuk po dëgjohet. Ose ndoshta shumë gjëra po mbahen brenda dhe kjo po shkakton tensione të dashur ujor. Pra, ka lidhje, kjo lidhje ka rrënje, por ka nevojë për një mënyrë të re të komunikuarit. Nuk mjafton të mbani lidhjen si zakon, duhet një hap konkret, një bisedë ndryshe, një qartësim ose një vendim. Mos ki frikë nga ajo që vjen, të dashur yor, edhe nëse mesazhi mund të rrezoj, ajo vjen të sjellë qartësi. Je gati të flasësh ndershëm dhe të thuash, kjo lidhje ka vlerë për mua, por kështu siç është, po më lodh dhe nuk e dua. Pra, në lidhje që ka rrënje, por ka nevojë për një bisedë ndryshe, për një ndryshim, për një riformulim, ta quaj ashtu. Apo kjo marrëdhënie mund të shpëtoj, por jo pa të vërtetën. Kjo situatë mund të shpëtoj, por jo pa u hedhur gjitha letrat mbi tavolinë të dashur yor.